Të gjitha falënderimet dhe lavdërimet tona qofshin për Allahun e madhruar, atë falenderojmë nga ai ndjem dhe falje kërkojmë. Falenderojmë Allahun e madhruar i cili na krijoi dhe na dalloi nga çdo gjallëse tjetër, dëshmojmë nga kjo vend se nuk meriton të adhurohet askush tjetër përveç Zotit një, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është prapë i dërguar i tij. E dërgoi Zoti i madhruar si një peshtar drejtues, edhe pse mosbesimtarët nuk pajtoheshin me një gjë të tillë. Vëzër të ndëruar, Allah i madrishëm thët në ajetin kuranor, oje të cilët keni besuar, friksonjo Allah më të me një frikë të sinqen, dhe mos desni ndryshe vetëm se duke qenë besimtarë. Vëzër të ndëruar, pasi që jemi në prag të vitit të ri shkollor, kam vendosur që të flas në pikat të shkurta për vlerën e ditorisë, për vlerën e nxënjes së ditorisë, se si një i ri duhet që të mësoj, se si duhet që të shfrytëzoj kohën e tij në maksimum, në mënyrë që ai të arrijë sukseset e tij, në mënyrë që ai të jetë një dobishëm për veten e tij, për familjen e tij dhe për rrethin bon ku jeton. Unë kisha pas të shirë që fillimisht t'ju uroj profesorat dhe arsimtarëve se dhe nxënësve këtë vit të ri shkollor, duke lutur Allahun xhaleshan që t'ju ndihmoj, t'ja ulëtsoj këtë punë të cilën jeni duke bërë. Inshallah Allahun xhaleshan më jep sukses edhe nxënësve, po edhe arsimtarëve që të mundohen ta kryen punën e tyre në mënyrën më të mirë të mundshme. E di vëllezër të nderuar, nëse e hedhim një veshprim Kur'anit dhe marrim dhe lexojmë gjatë historisë së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e shohim që Kur'ani dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dhënë rëndësi shumë të madhe nxënjes së dijes, i dhënë rëndësi shumë të madhe diturisë, dhe kërkojnë prej çdo të riu, prej çdo personi që të mundohet në maksimum që deri sa të vdesh të fitoj dije. Pra ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Utlubul ilme min al-mahdi ila al-ahd." Të kërkoje diturinë që nga djepi deri në varr. Prandaj kjo thënie e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na drejtohet gjithë neve vëllezër të nderuar që të mundohemi që këtë jetë të cilën neve jetojmë që për din të gjithë që është shumë e shkurt dhe koha po kalon shumë shpejt, prandaj këtë kohë në të cilën jemi do të ta shfrytëzojmë në maksimum në mënyrë që të përfitojmë dije dhe të marrim dituri sa më shumë. A dini vëllezër të nderuar që ajeti i parë që ka zbrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Lexo, mëso, studio me emrin e Zotit tonë, i cili e krijoi çdo gjë. Lexo thot Allahu xhaleshan ose Allahu është më bojari dhe është ai i cili e mësoi njeriu të shkruaj, se dhe ja mësoi atë të cilën nuk e dinte më parë. Prandaj këtë ajet të Kur'anit e ka pranuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej ajeteve të para. Ky ajet i ka ardhur pejgamberit alaihi salam që të lexoj, që të mësoj, që të studioj para se të vinte urdhri për namaz, për agjerim, për zakat, për hax e kështu me radhë. Prandaj fjalën e parë që e ka dhënë Allahu xhaleshu i ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, lexo, mëso, studio me emrin e Zotit tonë. Ka orë me liku që vrejt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për t'ja kuptuar këtë ajet të Kur'anit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pejgamberi alaihi salatu wassalam po i thot, unë nuk di të lexoj. Mandej i vjen me rahmet me liku që vrejt pejgamberit alaihi salam duke i thonë, lexo me emrin e Zotit ton i cili krijoi çdo gjë. Prandaj i erdhi me liku që vrejt dhe shprengoi fort pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i thonë, lexo, studio me emrin e Zotit tonë i cili krijoi çdo gjë. Allahu xhaleshanu vazhdon me këtë ajet të Kur'anit dhe po thot Allahu xhaleshanu khalaqal insana min 'alaq. Të të lexon me emrin e Zotit tonë i cili krijoi çdo gjë dhe krijoi njeriu tonë nga një çak i ngjitur. Me këtë Allahu xhaleshanu do me i tregu njeriu që edhe ti nëse lexon, edhe nëse mëson, edhe bëhesh i dijshëm, kujtoje fillimin tonë dhe mos
Do të thejmë pak vëzër të ndëruar të gjeneratët e mëheshme për shikuar se sa ata I kanë donë në rëndësi të modhe në zënje së djetë, sa ata kanë qenë të përkushtuar që të mësojnë sa ma shumë dhe të shpredzojnë kohën në maksimum. Tregon Kajs ibn Kethir, thotë kemi qenë në Bagdad ullër me Ebu Dërdon, një shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thotë kemi qëndruar, thotë kemi qenë ullër dhe ka ardhur njëri nga Medina, ka ardhur nga vendi ku ka jetuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për me shku prej Medinës deri në Bagdad apo në Irak, I ka përafërsisht 3000 kilometra vëzër të ndëruar. Dhe të ka orë aty ku kemi qenë një ullën dhe në ka thonë a bërë më tregu kush është e Ebu Dërdoja. I kanë tregu se filani është e Ebu Dërdoja që ka qenë shok I pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky njeri të ka orë prej Medinës për me taku këtë njeri. Dhe të të porna ullën bisedojnë, të ka marë të për diçka shumë të rëndësishme të këti. Të porna të për shfar ke orë, të kom dhe gjuhat që ti e ti një thënje nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ti e ti një ati që kënë dhe gjuhat nga vetë boja pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që nuk e kanë dhe gjuhat asë kusht tjetër, pra ndaj kam orë prej Medinës me mësu këtë hadin që ti e ti dhe ke marë drejtë për së drejti nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I thotë të putër doja të të ke orë, më po këgjani rrugë e qatë 3000 km mi kalu, të të poske orë për nëjë qëllim tjetër, nëjë trekti apo të shka tjetër, betohet të lomë që të të vëllohi, billohi, të s'ka marë për asë tjetër, vetëm se me mësu këtë hadit ka onë e jode. Dhe kërë ndëgjëm këtë fjallë për këti personi putër doja, gëzohet shumë që pas ka njështë të cilën, po të I ka një larkë për me marë një këri. Paramendojnë e vëzër të ndëruar 3000 km mi kalu, me shku me marë një këri, nuk është një ku dhe le, edhe pse di që në atë kohë për me putu asë ka pas aeropiona, asë ka pas trena, asë I ka pas të mjetët që na I ke moderne sot, po timin eventualisht e ka ndonë me deve apo në këmë. Pra ndaj 3000 km ka utu, dërsa të rritë tonë sët, I kanë kushtet në maksimum të mira, qonta po, libra po, shkollën po, shtëpim po, internetin po, gjitha mundësit I kanë, dhe kur shkësh, kur shkëm pritin shkollë me aksyë suksesin, e shenë krejt njësha atje dhe nuk mësët. Qëfar aksyë e komës me pësu, kur këj person ka shku 3000 km dhe shme marë një të rritë, dërsa ne, alhamdulillah, ka desh zote që shkollat I kemi ofrë dhe mundësit I kemi shumë të mira për me fitu diturin. Ma ndaj I tëtë në Budërbaja, tëtë atë që ka këmë dhe gjumë për pejgamberin, tëtë ajo I përket, dhe me thonë përpudhët me atë që ka ti ke orë të. Tëtë e këmë dhe gjumë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam I cili ka thënë që ajitë për sërë, I cili nisët për të kërkuar dikëri prej shtëpis, dheri në shkollë, apo në universitet, apo dele dhe jashtë vendit, thotë Allahu Gjeleshonu I aleksonë në rrugën për në gjemet. Ma dhejtë thotë kanë të gjumë e pikamberi sallallahu alaihi wasallam, a I cili nisët për të kërkuar dikëri, thotë me lajke, lutën për të dhe kërkojnë falje prej Zotë Gjeleshonu për atë person, dhe ma dhejtë në fundi thotë, kam dhe gjuhë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ai person, ai personi cili nisët për të kërkuar dituri dhe shkon në çdo vend në shkollë, në universitet, apo edhe në jashtë vendit, thot e bo dërgoja, thot pejgamberi alaihi wasallam, çdo gjallëse lutet për të. Thot edhe peshqit që janë në deti, e lusin Allahu xhaleshanuhu që ta falë atyre dhe t'ja mëndësoj xhenetin. Pra ndaj këtë ka thonë e Budërdoja në këtë thënje të ti që ka transmetuar direkt nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë po kjo thënje ka qenë për të, mirë po është edhe për neve. Pra ndaj këtu është çështje e njëjtë dhe vëllezër të nderuar, nëse ti shkon dhe mëson në shkollë çdo hap që ti e bën, ki se vëllezër për lek të Allahu xhaleshanuhu, qëndrimin tënd në shkollë, sa të që qëndrosh aty dhe kthimi jot deri në shtëpi, krejt kjo konsiderohet ibadet dhe konsiderohet adorim. Ne dimë që me tonë dhe sahar që adorim nuk është me qëndru të në ditën në gjami, me nejtë dhe me adoru Zotin, po adorim është
edhe në punë ko shkan atje në zyre tome, që qëndrën 8 orë edhe kjo është favorim, edhe në shkollë kur qëndrën, edhe në rrugë dhe çdo sen, që temën për hirë Zotit edhe kjo konsideruar të adhurim. Pra ndaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na ka lënë neve dhe na ka thonë që dietarët janë warithatul anbiya, janë trashëgimtarë e pejgamberëve. Pejgamberët do të thonë nderuar nuk na ka lënë neve trashëgimi, nuk na ka lënë pastori apo gjëra të kësaj bote, atë çka na ka lënë neve na ka lënë dituri. Do ta përmend edhe një rast për mbyll këtë çështje edhe pse tash që është temë shumë e çantë nuk kemi mundësi me për të qenë, mirëpo me disa shembuj që neve më na u bë më qartë. Vlerën dhe rëndësinë e diturisë që Islami jetë dhe feja Islami Kurani dhe thënje të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tregohet një rast në Basra, të jenë fjallos disa njerë, kanë bënë muhabete dhe kanë thonë se cili është me lefshëm të Zoti Gjeleshan mu, a është me lefshëm një njeri i ditur, apo është një njeri i posër. Pra ndaj disa kanë thonë që aji cili është i posën, aji është me lefshëm edhe në këtë botë dhe në botën tjetër, se Zoti ka dhonë pasunie, aji është i dalon për tjerve, kështu me rogë, mirë po disa tjerë ka thonë se me lefshëm të Zoti është aji cili ka dituri, sepse aji cili nuk ka dituri edhe pasurinë e vetë që Zoti e ka dhonë, nuk desë qysh me menagju. Andaj vendosin me shku të Abdullah ibn Abbasi, që ka qenë jos shumë i mirë i fesë islamë dhe ka qenë shumë i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe djali i haqës së ti, dhe pyesin të tregon atë cili është me lefshëm të Zotit, a është pasaniku apo është ai cili është i dishëm. Dhe ibn Abbasi thot me lefshëm të Zotit kuptohet që është ai cili është i dishëm. Ta shaj grupe që jenë shku me vetë, thot të tregon atë, a ki mundësi me në arsytu këtë shka jetë të e thonë. Thot po të kuja u arsytoj. E para prej tyre, thot dituria është trashëgim i pejgamberve. Pejgamberit ta ka lënë trashëgim dituri, dërsa pasuria është trashëgim nga faraonët. Thot të dyta thot është në salonu e dën një njeri ati a jetë dituri. Dërsa pastorin një jetë edhe atyre që i dënë, po një kostisht edhe atyre që nuk i dënë. E shohim shumë njerëz të cilët nështë nuk jenë në rrugën e Zotit as pak, nuk e qesin kur krytë të sejtë, nuk e falenderojnë kur Zotit për të mira që jam ka dhonë, edhe pse kanë pastorin me bollë, prapë se prapë Zotit atyre jam jetë. Mandetot e treta dituria, kur shpërndohet, nuk paksohet as njëherë. Dërsa pastorin njeriu e shpenzon dhe mundet me mbetë pa të. Mandetot e dituri, kur edhe pse des emri i ti mbetët i gjopë. Një profesor me shamë, ju thejke studentat të vetë, a kene mundësi më të regu për një njeri që ka qeni posër i viteve 1870 të gjopë. Jenë më nuk më nalë me kujtu me gjithë, dikën që ju ka përmen emri që a i ka qeni pasër, mirë, por nuk kanë mujtë me gjithë. Po të tregëmë për një ditë që ka qeni shekujve të kaluar, fillojmë ja përmen filoni, festeku e kështu me rodë, pra ndaj atat të ditërit, emri i tyre mbetë të gjallë edhe masi që të vdesit. Mandej e fundet që ju tregëmë dhe thotë në ditën e kiametit, atyre që kanë pasuri, Allah më gjithë shonë mu, do të pyet se si e kanë fituar pasuri, po një kësish do të pyet se si e kanë shprezuar, apo ku e kanë shprezuar pasuri. Pra ndaj me këtë shka ndjeve, po dojmë me tonë, nuk po dojmë me tonë që ne do të qenë të varfër, ne do të qenë të pasur me pasuri që Zotin e ka dhonë, mirë po një kësish sa i përket vlerës e diturisë, do të kemi pas parasysh të gjithë dhëzër të ndëruar që dituria është shumë rëndësishme dhe thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur vdes njeriu i mbyllet puna e ti nuk ka mundësi atje me punu dhe thotë edhe shpërbimet i mbyllet përveç një personi cili ka qeni ditur dhe me dijen e ti i ka mësu të tjere sa ka qeni me botë. Dhëzër të ndëruar për fond pesho që pas ka shumë të rikëtu të cilët presin me padurim që me fillu vitin e ri shkollor, pra ndaj një kësha këshillu që ta merni seriosisht shkollën, mos të merni shkollën si vend atraktiv që ju shmëni, edhe takoni me shokë edhe me shoqë edhe me kalu kohën katë, edhe me ikë prej orëve edhe me shfrytëzu kohën jashtë shkollës, mirë po
nëse dojmë ne me arrit sukses, dietarët thonë që duhet të pas dy tre kënd, i cili është xhamia, shkolla edhe shtëpia. Sa dalim jashtë këtij tre kënd dhe jashtë këtij rrethi, atëherë ta dim se kemi me qenë të dështuar. E lutim Allahun xhaleshanu të na ndihmojë të gjithë, të shpëtojë të gjithë, të shpëtojë